Kjo reform është domosdoshme për Shqipërinë. Vetëm pak ditë pasi kaloi me sukses në filtrat e vettingut, kryetari i gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja pranoi të ndajë publikisht një vlerësim personal mbi këtë ligj. Ky ligj që është bërë, pra, duke përfshirë kushtetutën e ligjin për vettingun, është një nga ligjet e thashme më pak më të ashpra të Evropës, ndoshta edhe më gjerë, për sa i përket kësaj fushë. Dhe filtra që është vendosur, procedura që ndiqet, është jashtëzakonisht e vështirë për ta kaluar, dhe unë do të përdor një shprehje që të kalosh vettingun në Shqipëri me këto element që janë parashikuar në ligj, është një lloj sigurt të kapërcesh varrin për zgjatje, thonë shqiptarët. Dedja kurseu komentet mbi procesin ndaj tij para Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, ku u përfaqësua nga avokati, duke ju referuar ngërçit ku është futur gjykata kushtetuese për shkak të mungesës së 6 gjyqtarëve. Dedja tha se cila është rruga e vetme e zgjidhjes sipas tij. Tashmë pritet që të fillojë funksionimi i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, i cili të përzgjedh kandidaturat dhe të paraqesë organeve të emërtesës për emërtimin e tyre. Por siç e dini, që një pjesë e këtyre anëtarëve të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi janë akoma në proces vettingu. Nuk mendoj se ka zgjidhje tjetër më të shpejtë. Kryetari Bashkim Dedja sqaroi çfarë do të ndodhë nëse marrëveshja e pritshme e Detit me Greqinë pas në shkrimit të saj kundërshtohet në kushtetuese. Gjykata nuk refuzon, nuk mund të refuzojë. Në... Gjykata e pranon për shqyrtim, po nëse është ngjyrë ta shqyrtoj apo jo, pastaj është varet nga momenti i trupës, nëse është apo jo plot trupa për ta shqyrtuar. Aktualisht gjykata kushtetuese ka mbetur me vetëm 3 anëtar, një nga të cilët me mandat të përfunduar, ndërsa një tjetër në pritje për të thirrur në seancë dëgjimore para Komisionit të Pavarur të Kualifikimit.